Ndërkohë, ne të dalëm pas për qenë të fokusuar edhe në të tjera informacione, sepse jemi në pritje të një komunikimi edhe të zotit Basha në kuadër të fushatës me të rinjt, në fakt do të jetë edhe gjetjet së sotme, por fokusohemi derisa të nisi pra ky aktivitet tek aksidentet. Për fat të keq, ne kemi patur një numër të lartë aksidenteve gjatë këtyre ditëve, 6 plagosur, një viktim në Elbasan, do të jem pak me Sokol Demo në fakt për të sjellë një panoramë dhe specifika se çfarë ka ndodhur për është vërtetës gjatë këtyre ditëve. Janë pra disa aksidente që janë shënuar në këto festa, në natën e ndërrimit të viteve po ashtu. Sokol, të përshëndes. Lartë të aksidenteve të cilat janë shënuar pothuajse në të gjithë vendin dhe patjetër që janë regjistruar edhe numër i lartë i viktimave. Si shkak kryesor, duket se ka qenë edhe lagështira në rrugë, në fakt janë disa shkaqe kryesore. Patjetër që ka ndikuar edhe festa e ndërimit të viteve, një pjesë e drejtuesve të mjeteve kanë qenë edhe me sasi të alkoolit te normave të lejuara, por patjetër vijon të jetë shkaku kryesor shpejtësia tepër e lartë e automjeteve në disa prej akseve të konsideruara si akset edhe të vdekjeve për shkak të aksidenteve në mënyrë tradicionale. Vetëm në një ditë, shifrat flasin për një numër prej 6 aksidenteve që kanë prodhuar 4 viktima dhe 7 të plagosur. Patjetër ai i Elbasanit në aksin në afërsitë të Bradasheshit në ditën e djeshme, duket se është më i rëndi me jo vetëm për shkak të një viktime të regjistruar aty, por edhe për shkak të numrit të lartë të plagosurve. Ne në fakt kemi komunikuar dhe kemi intervistuar edhe një ekspert të rrugores, i cili na ka treguar edhe disa prej shkaqeve të cilat kanë çuar jo vetëm në plagosin e personave dhe viktimave në rastin konkret, por edhe në përgjithësi të shkaqeve që çojnë pra në këto aksidente. Pa tjetër, duket se shpejtësia vijon të jetë një ndër ato arsyet kryesore të aksidenteve, por lidhet njëkohësisht edhe me mungesën e sinjalistikës. Pa tjetër që aksi kryesor nga Tirana në drejtim të Elbasanit, i cili edhe më herët është bërë edhe temë e diskutimeve tona për shkak të numrit të lartë të aksidenteve, duket se ka një problematik e cila duhet evitohet edhe në vazhdim. Po të marim të paktën në dy krahasime dhe si shembull tunelin e Elbasanit me tunelin e Kalimashit, dy tunele që janë brenda territorit të vendit tonë, duket se ky Elbasanit ka një survejim pak më të vogël, të paktën për sa i përket patrullave të policisë në hyrje dhe në dalje të tij nga të dyja anët. Në dallim nga ai i Kalimashit, i cili ka survejim tepër më të madh nga patrullat policore dhe si pasojë në fakt ka pasur edhe një numër shumë më të vogël të përplasjeve dhe të aksidenteve tek ky i fundit. Kujtojmë që pranë këtij tuneli të Elbasanit ka pasur një numër të konsiderueshëm të aksidenteve dhe të me pasoj të vdekjes, çfarë normalisht e bën atë një aks të rrezikshëm. Duket se edhe largësia e Tiranës me Elbasanin e vogël ka bërë që në pjesën më të madhe të rasteve automjetet të kenë një shpejtësi më të lartë. Megjithatë, duhet një survejim pak më i madh i strukturave të policisë, të cilat të bëjnë të mundur që ky bilanc aksidentesh të jetë pak më i ulët. Pavarësisht se në ditët e festave duket se është një rast i pashmangshëm për shkak edhe të numrit më të lartë të automjeteve të cilat qarkullojnë në këtë aks rrugor, i cili praktikisht duket se ka edhe këtë numër të frikshëm të aksidenteve të cilat ndodhin përgjatë gjithkohës duhet teksuar. Një tjetër aks i cili vjen të jetë problematik është pa diskutim Tiranë-Shkodër, patjetër Milot-Lezhë, aty ku duket se ka edhe pjesën më të madhe të aksidenteve, ku në fakt ka ndodhur edhe për sa i përket ditës së djeshme një aksident që pati edhe humbjen e një jete të një tjetër të riu, gjë që duket se sjell akoma problematika të shumta. Ndërkohë ekspertët AIDA teksojnë edhe një tjetër detaj i cili duhet përmendur dhe është mjaft i rëndësishëm. Në momentet e parakalimeve të automjeteve duket se ka një kulturë kryesisht në drejtuesit e automjeteve që jo automjeti që parakalon, por automjeti i cili duhet të ngadalsoj dhe të aneksohet më në të djathtë të rrugës, duket se kjo kulturë mungon
dhe ka një tendencë për rritje të shpejtësisë automjeteve, çfarë duket se në një pjesë shumë të madhe të rasteve, për shkak të kësaj tentative shpejtësie ka patur edhe një numër shumë të lartë të aksidenteve me pasojë vdekjen e shumë personave. Unë të falenderoj Sokol, ndërkohë do të tentoj për pak të shkoj edhe në Elbasan, atje ku është problematika më e madhe, sikurse e kemi edhe theksuar, do të kemi edhe pamjet në fakt nëpërmjet kamerave, do të jetë Ronaldo Gjoshi i cili do të na sjellë gjithë detajet, sigurisht edhe intervista që ka realizuar Sokoli me ekspertët do të jetë pas pak. Nga ana tjetër ka nisur edhe një bashkëbisedim